Zonja dhe zotri, sa po përfunu bisedimet me Kryeministrin e Mbretërisë Belgjikës, mikun e fshur të Shqipërisë dhe kombit shqiptar, Leterme. Kjo është një vizitë historike, vizita e parë e kreut të ekzekutivit të Mbretërisë Belgjikës në Shqipëri. Një ngjarje pra kulmore në marrëdhëniet miqësore midis dy vendeve tona. Shqipëria dhe Mbretëria e Belgjikës ka një kuadër ligjor bashkëpunimi shumë të mirë. Kanë marrëdhënie miqësore të zhvilluara. Jam I bindur se kjo vizitë është një kontribut madhor në këto marrëdhënie. Shfrytëzova rastin për t'i shprehur mirënjohjen më të thellë Kryeministrit Leterme për të gjithë mbështetjen që Belgjika I ka dhënë Shqipërisë në përpjekjen e saj për ndërtimin e demokracisë, ekonomisë tregut dhe integrimit euro-atlantik. Belgjika ka mbështetur fuqishëm aspiratat e shqiptarëve për integrimin në NATO. Zonja dhe zotri, Kryeministri Leterme është kryeministri I parë që më ka dhënë lajmin në Bukuresht për miratimin e ftesës për Shqipërinë. Dhe sot më ka garantuar se do kemi mbështetjen e tij të plot në procesin e integrimit evropian dhe liberalizimin e vizave. Kryeministri më premtoi se është I gatshëm që qeveria e tij ta ndihmojë me ekspertizë dhe gjithë çështjet e kuestionerit I cili duhet I dorëzohet gjatë muajve që vinë Komisionit Evropian. Diskutuam për mundësitë e mëdha të shkëmbimeve të investimeve belge në Shqipëri. Kryeministri më siguroi se do inkurajojë investitorët belg të konsiderojnë seriozisht investimet në Shqipëri në fushat më të leverdishme për ta. Një fushë tjetër rëndësishme bashkëpunimi është lufta kundër krimit organizuar. Agjencitë tona të zbatimit ligjit ka një bashkëpunim të shkëlqyer. Po finalizohet marrëveshja për të burgosurit, kthimin e tyre në Shqipëri. Dhe unë sigurova kryeministrin se ne jemi të gatshëm të firmosim çdo marrëveshje me Mbretërinë e Belgjikës dhe çdo vend tjetër antar të Bashkimit Evropian në interes të luftës më efikase dhe me zero tolerancë ndaj krimit organizuar. Po punohet për një marrëveshje tjetër të rëndësishme të sigurimeve shoqërore. Shpresoj se shpejti do të procedojmë edhe marrëveshjen në fushën e arsimit. Fushë e cila përbën një përparësi të madhe për qeverinë time. Tani fjalën do t'i jap mikut tim të fshur, Kryeministrit Leterme, duke e falënderuar edhe një herë shumë përzemërsisht për këtë vizitë historike në Shqipëri.
excessive for this historic decision of the Thank you very much, dear colleague, dear Prime Minister. Faleminderit shumë zoti kryeministër, kolegu im. I apologize for speaking English because my Albanian is not so perfect. Më falni që do flas anglisht mbasi shqipja ime nuk është perfekte. I would like to say that I came to Tirana this morning as the Prime Minister of a friendly nation. Belgium wants to be a friend of Albania. Erdha sot në Shqipëri me ftesën e kryeministrit si një mik I Shqipërisë. I have also been during the last, decades very interested in the evolution, the history of this country and the efforts its leadership is paying. Ndërkohë unë kam qenë gjithë të dekadat e fundit shumë interesuar për zhvillimin e këtij vendi dhe për progresin që ai tashmë ka arritur. We discussed during our very fruitful meeting the most important topics in both the multilateral sphere and in the sphere of bilateral relations. Ne diskutuam sot në diskutimin shumë të frutshëm që patëm mbi marrëdhëniet dypalëshe bilaterale. In the sphere of multilateral relations, I was very glad to see how Albania, that became a member of the North Atlantic Treaty Organization, Mbasi Shqipëria është tashmë antare e NATO-s, shkojmë progresin puna e bërë në këtë kuadër. After the Bucharest summit of 2008, mbas summitit të Bukureshtit të vitit 2008, is really showing that it deserves this membership. Po duket tashmë se Shqipëria e ka merituar këtë antarësim. For instance, by participating in international missions, peacekeeping missions of NATO throughout the world. Sikurse është dhe pjesëmarrja e Shqipërisë me trupat e saj në misionet e NATO-s në shumë vende të botës. If I'm well informed, more than 400 soldiers, Albanian soldiers, are now acting in NATO missions. Sikurse jam dhe informuar, më shumë se 400 ushtar sot janë aktiv në misionet e NATO-s. This is a very important contribution, and it's a proof that Albania takes its international and global responsibility. Ky është një kontribut shumë I çmuar dhe tregon që Shqipëria është interesuar në sigurinë globale. I also came here as the Prime Minister of a country that will hold the rotating presidency of the European Union from the 1st of July on. Gjithashtu kam ardhur këtu edhe si kryeministri I vendit I cili pret të marrë kryesinë e Bashkimit Evropian në korrik të vitit. Do you know that we took the permanent chairmanship of the European Council through Herman Van Rompuy? Kështu që edhe në kuadër të qenit një antar permanent I Këshillit të Evropës. But we still have the rotating presidency, and to prepare it as well as possible, I have these bilateral talks in the whole of the Balkan region today and tomorrow. Pra në këtë kuadër unë do jemi përgatitur për agjendën që pritet të vijë mbas korrikut, mbasi të kemi kryesinë e Bashkimit Evropian. I would like to underline on behalf of the federal government of the Kingdom of Belgium that Gjithashtu dua të nënvizoj në emër të Mbretërisë Belgjikës that we are committed as a member state of the European Union to the future European destiny of Albania. Se ne jemi të angazhuar për një të ardhme të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. I think that in a foreseeable future, the full membership of Albania of the European Union could be one of the key factors of pacification in the whole of the region. Mendojmë që antarësimi I Shqipërisë në Bashkimin Evropian është një faktor kyç për një stabilitet të rajonit të Ballkanit. Moreover, it's in the interests of the citizens both of Albania and of all the member states of the European Union. Gjithashtu është në interes të vetë të qytetarëve shqiptarë sikurse dhe të qytetarëve të Bashkimit Evropian. For that reason, we had very intense talks this morning about the opinion that the European Commission will have to deliver at the end of the year about the future application for full membership of Albania of the European Union. Mendaj ne diskutuam sot në diskutimin tim të frutshëm me Kryeministrin Berisha për opinionin e Bashkimit Evropian për sa I takon antarësimit të Shqipërisë në strukturat e Bashkimit Evropian. We have changed our ideas and assessment about the actual situation in this procedure, and I offered, Prime Minister, my colleague Berisha, offered the expertise of Belgian officials to help and to promote